Mashtruse. O vlla, Ha. Sa ki ka futi shpullër. E nuk do të ta ke sonë pas pepiçi ke. Sa ki ka futi shpullër. Kel. Wow. Lau. Shtatule, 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 shtatule. Dy dashurova mundin në të E mirë që ke kelin ja fut në shpullër. Ky pas, o pas pepiçi ko jetë. Ropte, se e ka faqen e rrujtme, nuk ka lesh, e ka faqen që këto. A di si të hash pulla, mda. Wow. Lau. E, apo masko, kështu se e ka di si këti rrapsh. A di si të ha dora që ti mbrapa. Ti e bën një maskoke me të sjell në vetje, vlla. Po, Dionis, po, të s'ke do, këte më këtu, që ke këtu. Hajde, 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 hajde. Se budallaj, ke budallare. Ku je, re, Dionis, ku je? Fok, rëp si foki, e di kush janë fokat. Ja. Me që ti fok. Foka. I njoh, e njoh fokat. Si janë fokat? Ja, se di, ja, se di, se di, se di, se di, se di. Fokat, ku rrinë fokat? O se di, re, ku janë, kura, ku ik. Se di. Po, kolare, bravo, si ato fokat që i hajnë balenat. Hajde, kam e një të fune, çuna goca, merrni një loj, merrni një loj, merrni një loj, merrni një loj. A se di ku rrinë fokat? Ja. Rrinë rrugë Kavajs. Kavajës, po po. Shpi Kavajës. Rrinë në blok. I ke ta natën në blok. Unë ika me lojnë e funit. Ja, e ne iko, vlla, ti sa ke ardhë. Ja, lojnë e funit, Juni, se ikëm për gjumën. Tau, e në tonë të kësho. A di si e do ti, një të shpejt, vlla. O, Juni, ti e buda fare, te pas pepi e laqe, s'ke laqe sonë pis pepi. Të ka pyrë, do më ta moj kokën drejt, e me ta bo. Ti pas pepi qiko jetë. E ngel. Pas pepi qiko jetë, pas pepi qik.